Ушанки помещен. Kune ndikishonin buqetin ato votonin kuna, kune rritnin rogat ato votonin kuna, kune rritnin pensionet ato votonin kuna, kune votonin për kontrata, për koncesione, për investime, për miliona dhe miliarda dolar që duhet vinë dhe t'im votonin, që vëj ato vërshu votonin kuna. Ne sot së bashku jetoni një Shqipëri që është bërë e lejë. Një Shqipëri që është bërë e re, sepse ka rrugë të reja. Një Shqipëri që është bërë e re, sepse ka infrastrukturë të re. Një Shqipëri që është bërë e re, sepse ka shkolla të reja. Një Shqipëri që është bërë e re, sepse ka një rini të fort, që ka duke shumë nëme e në ture, duke shumë në universitete. Ne jemi një Shqipëri e re, sepse kemi bërë kute, laboratore, kompjuterike, për të bërë të mundër, që fëmija jun, zansi jun, i jun këtu në fushfarës, të nëndrojnë në internet, të jetojnë me moshe në Google, ne kemi fëmijë të zgjuar, ne kemi fëmijë të mësojnë, ne kemi fëmijë të mërkullushën, dhe ne dojmë bëjmë ata, do bëjmë të mundu që e me shumë mësi, ti kërjojmë atyre, kjo e Shqipëria e, kjo e Shqipëria ndryshuar.